Gjatë 2 muajve gjysmë të fushatës së ndërgjegjësimit rezulton se një numër i konsiderueshëm abonentësh që figuronin në kufijtë e informalitetit janë paraqitur pranë ndërmarrjeve të ujësjellsave për t'u legalizuar si konsumator. Kështu ka deklaruar Ministri i Infrastrukturës dhe Energjetikës Damian Gjiknuri në një dalje publike për mediat, duke shprehur dhe një falënderim për qytetarët shqiptar, të cilët janë përgjigjur çdo ditë më shumë apelit për rikthimin e lishmërisë në konsumimin e ujit të pishëm. Kam kënaqësinë që komunikoj me publikun së pari për t'i shprehur një falënderim të veçantë për gjithë qytetarët shqiptar, të cilët janë përgjigjur çdo ditë e më shumë apelit për rikthimin e lishmërisë në konsumin e ujit të pishëm. Natyrisht kjo sjellje nuk është diçka e papritur. Pak më shumë se 3 vite më parë, shqiptarët dhanë një tjetër dëshmi të vullnetit të tyre për ndërtimin e shtetit ligjor dhe respektimin e lishmërisë, duke mbështetur transformimin e sektorit të energjisë elektrike. Gjatë 2 muajve të fundit të fushatës së ndërgjegjësimit rezulton se një numër i konsiderueshëm abonentësh që figuronin në kufijtë e informalitetit janë paraqitur pranë ndërmarrjeve të ujësjelljes kanalizimeve për t'u legalizuar si konsumator. Janë gati 9.000 kontrata të reja dhe rreth 4.000 të tjera në proces për t'u lidhur. 26.000 matca ujit të rinj të instaluar dhe mijëra kërkesa të tjera në proces trajtimi. Gjithashtu rezulton të jenë nënshkruar gjatë kësaj periudhe 7.500 akmarrëveshje për shlyerjen me këste të borxheve të vjetra të ujit. Përbalë fluksit të qytetarëve në sportelet e ujësjellsave, qeveria kërkoi bashkive dhe ndërmarrjeve të ujësjellsave që të zgjasin edhe me një muaj afatin e vetdisiplinimit të konsumatorëve familjar, duke u dhënë atyre më shumë kohë në dispozicion për të përfituar nga mundësia e rivendosjes vullnetare në kushtet e lishmërisë. Në këtë situatë vështirë për shkak të fluksit, pra të trajtimit të kërkesave, qeveria gjen rastin t'ju kërkojë bashkive dhe ndërmarrjeve të ujësjelljes kanalizimeve që të zgjasin edhe me një muaj afatin për vetdisiplinimin e konsumatorëve familjar. Pra një muaj më shumë për konsumatorët familjar për vetdisiplinim, duke dhënë atyre më shumë kohë që të vazhdojnë procesin e akmarrëveshjeve, formalizimit dhe të gjitha të procesit tashmë të nisur. Kjo bëhet me qëllim që për shkak të fluksit dhe pamundësisë të trajtimit të kërkesave nga shumë sportele, qytetarët mos penalizohen. Kjo do të thotë që deri në datën 28 shkurt, qytetarët kanë kohë që të vazhdojnë këtë proces në mënyrë normale, ashtu siç kanë bërë deri tani. Por kjo vlen, duhet ta theksoj, vlen vetëm për konsumatorët familjar. Kjo zgjatje e afatit deri në 28 shkurt vlen në këtë rast vetëm për konsumatorët familjar. Ndërkaq ndërmarrjet e ujësjelljes kanalizimeve duhet nisin në 1 shkurt një verifikim derë më derë për çdo subjekt biznesi. Është përgjegjësia e ujësjelljes kanalizimeve që të bëjnë verifikimin të rreth, duke ndëshkuar çdo subjekt biznesi që në kundërshtim me ligjin abuzon me ujin e pishëm. Ky proces do të monitorohet ngushtësisht nga qeveria qendrore përmes strukturave të Agjencisë Kombëtare të Ujësjelljes Kanalizimeve dhe grupeve të punës të ngritur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës. Gjej rastin t'ju bëj thirrje bashkive edhe ndërmarrjet të ujësjelljes kanalizime që të miratojnë dhe të bëjnë publike skemat lehtësuese për shlyerjen me këste të borxheve të akumuluara për qytetarët. Gjithashtu, të zgjasin oraret dhe të shtojnë sportelet e shërbimit për të ardhur në ndihmë qytetarëve, duke shkurtuar kohën që ata shpenzojnë për këtë çështje.